Për këtë ka fjalën Haklaj, politika në Shqipëri krijoi një super kryeministër. Ish deputet I Partisë Demokratike, Askan Haklaj, thotë se në 30 vjetë për të dështoj të kalon të në një lëvizje politike në një parti me identitet dhe doktrinë të qartë. Në një intervjistë televizive, Haklaj u shpreh se me ndryshimet kushtetuese të vitit 2008, politika në Shqipëri krijoi një super kryeministër, që e ktheu Republikën Parlamentare në një republikë qeveritare. Në gërmandat e diktaturës ne ndërtuam një neo-diktaturë, që u cimentua në ndryshimet kushtetuese të vitit 2008, që prodhuan një super kryeministër. Ne jemi republikë parlamentare, por prodhuan një super kryeministër duke ndërtuar një republikë qeveritare që ju imponua parlamentit duke e kthyer në noter të qeverisë. Tha Haklaj.